Edhe pak ditë ndaj nga nisja e spektaklit të shumë pritur Big Brother VIP Albania 2. Të gjithë jemi kurios të dim se cilët janë banorët që do t'jem pjesë e këti viti në shtëpinë e famshme. Në mesin e shumë emrave të përfolur, për gjatë këtyre javëve, së fundmi në goca dhe gra janë konfirmuar zyrtarisht dy emrat e parë. Ishin moderatorët e programit të cilët bën të ditur se dy aktorët e njohur Amos Zaharia dhe Olta Gixhari kanë pranuar ftesën për të qenë pjesë e lojës. Kujtojmë se spektakli do të nisë më 24 dhjetor që përkon edhe me natën e kremtimit të kryshlindjeve. Ishte Arbana Osmani, ajo që ndau për ndjekësit e saj në Instagram, promën e Big Brother VIP ku shkroi datën e nisjes dhe krahas saj shkroi: "Ajo çfarë duar për kryshlindje është Big Brother VIP Albania." Disa javë më parë Arbana zbuloi se edicioni i dytë i Big Brother VIP do të nisë shpejti dhe se ndryshe nga viti i kaluar këtë vit ka një konkurencë të madhe për të qenë në reality show. Teksa u pyet nëse mendon se do të ketë një dyshe rivale si Iliri dhe Donaldi, ajo tha se shpreson që jo. Ndryshe nga viti i kaluar, janë personazhe më të njohur dhe kanë karrierë më aktive më të gjata. Ka një konkurrencë shumë herë më të madhe se kush do të hyjë nga viti që shkoi. Kemi gati një edicion të ri me një kast të shkëlqyer që mbase do t'i lënë hije ata të edicionit të kaluar. Të gjithë ata që kanë marrë pjesë janë parë në 360 gradë. Në të mirat e drithijet e tyre, por kanë sjellë të shikuesit më shumë të mira se sa skandale. Personazhet ishin me të vërtet shumë simpatik. Ky antagonizmi Ilir Donald tërhoqi shumë tifozërit që u krijuan. Big Brother edicioni i dytë VIP do të nisë brenda këtij viti. Është përzgjedhur kasti. Nuk kemi kërkuar gjëra të çuditshme, kemi kërkuar personazhe e karakteri interesant, të këndshëm, pas të cilës njerëzit të afeksionohen. Çfarë ndodhi me Bigun vjet? Ishte se njerëzit i pëlqenin personazhet e Big Brotherit, u bën fansat e tyre, nuk është se e ndiqnin Bigun për të parë shere apo skandale, dhe këtë gjë kemi kërkuar sërish, u shpreh Arbana Osmani.